A nuk i kemi kënduar së bashku të njëtat këngë? A nuk është aq e thellë miqësia jonë sa që nuk mund të harrohet? A nuk jemi ne heronjt e së njëjtës histori nëse është kështu? Bëhu edhe ti pjesë e kësaj historie dhe shkruaj që të forcohet vllazëria jonë. Të presim edhe ty iri. Trego edhe ti për vllazërinë e vjetër turko-shqiptare. Bëhu ti fitues i njërit prej çmimeve. Mos harro, data e fundit e aplikimit 25 maj. Për informacione më të detajuara, mund të vizitoni faqen tonë të internetit.